numrive të vrasjeve në Kosovë dhe këtë vit po dalë të jetë i madh. Kjo dukuri tashmë është bërë shqetësuese. Statistikat e policisë së Kosovës thonë se vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti janë regjistruar 4 vetvrasje. Në 3 mujorin e parë të këtij viti janë 4 raste, por duke u trajtuar nga ana policore janë edhe disa raste të tjera që janë iniciuar si vdekje e dyshimt. Ndonjë nga to pas përfundimit të hetimit dhe procedurave mjeko-ligjore mund të ndryshoj kategorinë e veprës. Ndërsa vetëm në maj dyshohet se bën vetvrasjen dy nxënëse të klasës së 10 të shkollës së mesme të mjekësisë Luciano Motroni në Prizren. Dukurinë e vetvrasjes në Kosovë ka shpjeguar edhe sociologu Besim Gallopeni. A mirë po ndër shkaktarët që mund të theksojmë tek vetvrasjeve në Kosovë janë padyshim edhe pasoja që vinë si rezultati luftës së fundit, shkallës e lartë të depresionit, shkallës e lartë të konflikteve të ndryshme për motive të ulta, motive gjelozie dhe faktor të tjerë socio-ekonomik të cilën ndikojnë njerëzakonisht shumë, sidomos gjendja sociale, papunësia, varfria, që shpesher njerëzit në një formë ose tjetër nuk arrin të kontrollojnë apo balancojnë ato pritjet e tyre me kushtet të cilat ju ofrohen në realitetin kosovar apo qoqërisë kosovare dhe natyrisht kur hum ky balanci. Si pas ti, në numrin e madhë të vetvrasjeve, ka ndikuar edhe mungesa një trajtimi psikosocial, pra ndaj thot se institucionet vendore duhet krijojnë politika sociale të mirë fillta. Kurse specialisti psikologjisë klinike, Imri Zabeli, thot se mosha adoleshencës është më rrezikuar nga vetvrasjet. Ndërsa në popullatën përgjithsi, popullata më e rrezikuar prej vetvrasjeve, del tjetë mosha adoleshencës, e cila dhe më thonë është mosha më vulnerabile në aspektin emocional, ndodhë në ndryshimi madhë hormonale në organizm dhe ndërlidhët me kontekstin social. Si pas statistikave të policisë së Kosovës, në vitin e kaluar janë evidentuar gjithsej 32 vetvrasje dhe 216 tentim vetvrasje, kurse në vitin 2016 janë evidentuar 37 vetvrasje dhe gjithsej 229 tentim vetvrasje. Në vitin 2015 policia ka identifikuar gjithsej 60 vetvrasje dhe 219 tentim vetvrasje, për derisa viti 2014 ka numrin më të madh të vetvrasjeve, ku janë regjistruar gjithsej 77 vetvrasje dhe 261 tentim vetvrasje.